Antenat e kompanive celulare nuk do të jenë më mbi taracën e godinës së Pallatit të Kulturës në Durrës. Një shqetësim i ka hershëm ky. Ato ka nisur të largohet dhe këtë e ka bërë të ditur me anë të një postimi në faqen zyrtare në Facebook vet institucioni. Po ju paraqesim tre foto në kohë të ndryshme dhe disa foto të ditës së sotme nga fillimi i punimeve për çmontimin e antenave të kompanive celulare, të cilat prej vitesh i merrnin frymën godinës tonë. Këto antena shkaktoni dëm në taracë dhe mbi të gjitha shëmtoni fasadën dhe arkitekturën e godinës së qendrës kulturore Aleksandër Mojsiu, të cilën qytetaria dursake e jo vetëm e njeh si Pallati i Kulturës apo Teatri Aleksandër Mojsiu. Pas këngulljes së drejtuesve të institucionit dhe në bashkëpunim me Bashkinë Durrës, filloi sot heqja e antenave, të cilat do të lirojnë të gjithë hapësirën e zënë prej 20 vitesh mbi taracën e godinës sonë. Sot u hoqën tre antena të një prej kompanive dhe në vijim do të bëhet dhe heqja e antenës së kompanisë tjetër, shkruan institucioni në postimin e tij.